Atëherë, pa humbur kohë, mund t'ja nisim nga çështja e parë. Në fjalën e tij tek tribuna e Ideu Universitetit që përmenda paraprakisht, në një ilustrim panoramik të historisë së universitetit, Orgesta Zizi citon një shprehje nga një letër e Sartrit e shkruar më një herë pas luftës dytë botërore, ku citoj: "Kur nuk kemi qenë aq të lirë se sa gjatë pushtimit gjerman." Tu mbyllet qota. Duke paralelizuar këtë shprehje me gjendjen e universitetit në Kosovë, ai konstaton se, pra citoj Orgestin, "Kur nuk kemi pasur aq shumë universitet, aq intensivisht universitet, se sa në kohën e sundimit serb, se sa në kohën kur ai ishte i ndaluar." Tu e mbyll kuotën. Në Republikën e Shqipërisë, sa përsëri Orgesti këtu i referohet fakti që gjatë luftës kur universiteti mohoi kategorisht nga regjimi serb, vazhdonin përpjekje me studentëve edhe pedagogëve për të mbledh edhe në ambient alternativ, atëherë kur ishte i mohu universiteti edhe si institucion edhe si godinë, edhe në ambiente alternative për të vazhduar studimin edhe për të vazhduar si thosh punën akademike më aq mundësi sa kishën kur mohoi totalisht universitetin. Por ama në Republikën e Shqipërisë, universiteti e ka filluar eksistencën e tij, edhe pse ka pas përpjekje të vazhdueshme edhe më parë, por ama eksistencën e tij si universitet e ka filluar për herë të parë në periudhën e socializmit enverist, ku krijohen dhe zhvillohen programet e para universitare. Periudha pas socialiste, që me fillim të viteve 90 deri më sot, karakterizohet më shumë nga një shumim ekstensiv i universitetit, ku këtu kemi parasysh rritjen e numrit universitetit në mënyrë konsiderueshme, sidomos gjatë dekadës të fundit. Duke pas parasysh të ilustrime historike, edhe rastin e Shqipërisë, edhe këtë situatën aktuale me shtrirjen ekstensive të universiteteve, në një mungesë të forcave të jashtme mohuese si të sovranitetit në Republikën e Shqipërisë, po ashtu edhe mungesë të forcave që mohojnë ekzistencën e universitetit gjatë këtyre dy periudhave në Republikën e Shqipërisë, pyetja që shtrohet është se si mundet në kushtet tona të konstatojmë nëse ka universitet. Si thuar, çfarë lloj kushtesh duhet plotësojnë që të ketë universitet? Akoma dhe dhe thënë më thjesht, si tu është kur ka universitet. Dhe duke pasu parasysh, si kur e parashtrum historinë e universitetit në Republikën e Shqipërisë, pashtu edhe paralelizmi në situatën Kosovë, një pyetje tjetër që shtohet është se a ka momente caktuame historike, ngjarje të caktuara historike, apo periudha në historinë e universitetit shqiptar, ku mund ta dallojmë se aty ka ekzistuar universitet intensivisht. Nuk e di, është çfarë mjaftueshëm si çështje. Po mjaftueshëm është. Mjaftueshëm. Unë? Më pëlqeu që e tregoj mënyrën si e kam mbështetur këtë konferencë, domthonë duke pranuar të vi këtu. Zakonisht unë lëvizjet i pranoj, domani mbështes vazhdimisht kështu, shkoj dhe flas. Në qoftë se ka ndonjë gjë më tej, sot po diskutoni me një kolegë timën, që në qoftë se për shembull do kishte lëvizje publike, ndoshta e që i ekspozohet ndoshta edhe rrezikut fizik, tham do i ndajmë detyrat. Unë do flas, atje do dilni ju se s'u marr ditë shipin, do van si një modest që jam. Kështu që thash, unë po, për këto mbështetje jam shumë dakord për të folur. Nga ana tjetër kuptohet që jemi në një tribun, po du të shmangë më njëherë rolin e tribunit. Se zakonisht në qofë se kjo është tribun, ne jemi tribun, ne që marrim pjesë. Edhe kështu që du të japë dorëheqjen nga të qenit tribun. Tribuni vegjelist. Por nisma më pëlqen sepse mund tjetë edhe shenjë e një zhvendosje ndoshta,
ajo mund të zhvendoset drejt leksioneve të hapura, ma ne kemi pas një plan për një konferencë si departament, universitetit dhe shoqëria, cila nuk u realizua. Kjo është një mënyrë për ta diskutuar këtë temë. Kështu që mirë po, me qenë se leksionet i kemi të strukturuara me tema e me literaturë, me çështje të ndara sakt, ka shumë çështje për cilat studentët të dëshironin të diskutonin, e kështu ndoshta mund të ketë edhe leksionet hapura, do mund kuftohen ligjus për tema që mund të keni interes, ose që mblidhet një publik për në diskutuar, jo për të zëvëndësuar këte loj aktiviteti, po them edhe si një mundësi tjetër. Doan ku përfshihet një farë vetë reflektimi për çështjet. Tani, unë mund të nisem nga pyetja e fundit, vetëm kur, doan, duket se ato që ka implikon të pyetja në rastin pashëm është se universiteti duket si kur manifeston qenjen e vetë aty, kur me manifeston vetën si rezistencë ndaj një shtypjeje. E, kjo edhe ka rast ashtu, edhe ka ndodhur ashtu, të thamë, Universiteti i Prishtinës ka qenë filesa e asaj që përfundoj me këte pavarësi që është, më në këte ditë nishin. Në këte kuptim, në ato kushte regjimi, vërtet kishte universitet. Por, unë mendoj se universiteti nuk shfaqet vetëm në kohën e krizave dhe të rezistencave të këtij lloji. Unë kam përshtypjen se është një kërkese përhershme e universitetit pikrisht i nevojshëm për një farë rezistencë. Po që unë do të vendosë pamjen time të universitetit në gjuhën e Hegelit, sepse kam përshtypjen është e bën më të qartë çka mendoj unë. Përndysh është duke qenë vetë i ngatruar, nuk e kam fjalët për të thënë tamam, po ndoshta po e shfrytëzoj atë gjumë për të dhënë mendimin tim, që shprejt personat, kuptot të s'ka lidhe asë mërgestin dhe asë masë këmë tjetër, për idejën e universitetit. Për mua, arsyja, ose që legjitimon e eksistencën në universitetin në një shëshri, është të japë njëriu një universal. Për çka ka marrë dhe emrin universitet? Të vanë mendimi im është se thashti, i vjedhur am dhe i këtej, po së mund t'jam vesh as një autorit, së ndoshta nuk është kaq banal. Do më thënë, mendimi im është se njeriu vjen në botë si qenje shtazore, e gjallë, vjen në botë të mund si partikular, krejt i përveqëm, krejt i zhytur në atë partikularitetin e vetë, pa ndo një natyrë që Aristoteli të i thoshtë e zonë politikon. Në në prashë sa vjenë thjeshtë si biologi dhe nuk din që ka ndodhë në muajtë në vitet e para të foshnjës, a në fakt si biologi e konstatojmë që është aty. To anë ka instikte të ushqyrit, ka puls, qarkullim gjakut të tjetë. Me fja tjera vjenë si krejt i partikularizuar, pa ndo një ide për universin dhe botën, si që nuk e ka në lëqenjet të tjera, gjalla të rritur, apo jo njërëzore. E në qovë se njëri u vjenë me këte predispozit në botë, me që ata e vjenë me mundësinë edhe për një predispozit tjetër, që qenjet tjera se kanë sa do të përpiqemi t'ju japim. Predispozitën për të pasur brënda vetës edhe universalin, do në kryinë së përgjithshme, të abstraktës, të universit, të veqoj vetën nga universit dhe ndoshta të vë përbal vetës. E në këte kuptim a i ka këte prirje, a janë predispozitat veti kategoriale apo gjithmonë dispozicionale, këte do t'alëm njëherë pa diskutushme. Do anë ashtë kjo veti esencë e njeriu që përkufizon, apo është predispozit që duhet zhvilluar. Me një bazë, ndoshta në një veti kategoriale, si të shumë të cilësore. Pra, ideja e pare imja është që universiteti është të zhvilloj këte fakultet, ose aftësi, ose predispozit, ose prirë të njeriu, ka universali me qenë se naturalisht vjen krejt partikular, i partikularizuar, si të shumë. Tani në qësës, harë, ku të shkojmë atë, më kujtonë për te, pse thashtë që në fillim që universiteti gjithmonë vjen si rezistencë. Në qësë, universiteti është të i zhvilloj fakultetin e
universalit njëriut, do në të abstraktës, atëherë, ajo është një rezistencë për hershme ka kundrejt partikularit, që do të mbaj njëriut në gjendin e vetë primale, si thush të qenjës thjesht, qenjës së gjallë. Kështu që në esencën e vetë, për mendimin tim, është rezistencë. Pra jo vetëm në atë forma rezistencë që i përmandëm, po është rezistencë për hershme në esencën e vetë për balë një diçka që është krejt naturale dhe natyrore si kush e partikularitetit njeriut. Sigurisht që në këte proces jep grad të ndryshme universali, dhe ne mund të shohim këte në përgradimet e veta dhe shkallëzimet e veta, por kjo është sitush ideja e parë që ta fiksojmë, se si e mendoj unë, pse është universiteti në një shëshri. Kur po themu abstraktin dhe universalin, e kam fjallin se për shumë, deri tani dim se njerëzit kanë paka shumë qenja njerëzore aftësim për koncept abstrakt. Qeni dalon shumë më tepër aroma, ndoshta ngjyra, topa e tjerë, po vetëm miru ka konceptin top. Ndërsa ata partikularët i veqojnë mirë. Kjo është. Tani, kur thashtë të përdorë gjuhën e Hegelit është se universiteti atër është në shëqëri për të ofruar njëru sa më afër realitetit vetë. Sepse në qofë se njëru është me këto dy predispozitat e partikularit dhe të universalit dhe ishtë, por edhe në parë partikularitetit dhe universalitetit për të zhvilluar, atëherë kjo do të thotë se sa më shumë që universiteti e pajis ose ja zhvillon edhe këte aftësi, aj e ofron njëru me realitetin e vetë të plotë. Gjua është Hegelian në këte kuptim, se për Hegelin ka një dalim midis eksistencës dhe realitetit. Do më thënë, gjërat mund të eksistojnë pa qenë realitet. Sepse realiteti është vetëm kur bashkon të dy këto anë, si thush universalitetin dhe partikularitetin, dhe kthehet në një singularitet. E ky unitet që e përshkon te për te, duhet drink, thot ai, të përtoj në njëri tjetër të tësisht, e përbën atë që shuhet realitet. Doan, vetëm një singularitet, që është ky unitet i universalitetit në partikularitetin, është në realitetin e vetë të mirëfillt. Ose e thonë më një shembull për të banalizuar, përse e thot, njëriu si foshnjë ka eksistencë, por nuk ka realitet. Foshnja nuk është plotësisht në realitetin e njëriut. Në realitetin e plotë të njëriut është kura e zhvilluar plotësisht. Po në është pajisur marë së ju në fakultetet e vetat me nduhet e tjere tjere. Vetëm kur bashkohet kjo eksistencë, si tush me këte universal, atër aty kemi një unitet që kryon pra singularin ose realitetin. Kështu që për mendimin tim atëherë, universiteti është në shëshi edhe për të ofruar njëru sa më afër realitetit të vetë të mirëfillt, dhe më një realitetit të plotë, duke i zhvilluar të që tha mësi. Këtu atëherë duhet bërë edhe një dallim midis praktik dhe realitet, pra ky universitet nuk synon asë drejt për drejt praktikën e përditshmërisë. Dhe prandaj ka pas një farë ideje të shkutjes së universitet nga jeta, ose edhe nga vetë përmbajtje i shkut njerëzit nga jeta duke i bërë mendimtare, kështu me tjere tjere, në qofë se me jetë kuptoj kjo praktik e përditshmërisë, për t'ju dhanë realitet. Mirë po, sa më real bëhet qenja njerëzore, aqë më shumë i afrohet praktikës dhe përditshmërisë. Por i afrohet nga ky realitet i vetë dhe jo e kundërta, që praktikat ja definoj realitetin e vetë, banë përdiqëmëria. Por a i shetani që nga ky realitet i vetë, në qofë se praktika nuk është dhe eksistenca nuk është në përputhje me realitetin e njëriu, atëherë veprimtaria njëriu në përdiqëmëri është që ta sjellë realitet eksistencën ose praktikën afër realitetit të vetë të mirëfillt, të vanë që praktika dhe aje që me zakonisht të quaj, po e quaj në thojë za realitet, të afrohet realitetit të mirëfillt
të njeriut, dhe kjo do thot pra se universiteti nuk e shkut njeriut nga praktikat e përditshmëris, në një anë, për, dhe në anën tjetër e shkut nga këto, e bën të pavarur dhe e bën imponus ndaj praktikave të përditshmëris, në vend pra se të nështrohet ndaj tyre, në fakt e bën zotrus të praktikave të përditshmëris, në mënyrë që ta sjellë sa më afër vetës së vetë. E thonë me një fjalë tjetër, pra, universiteti është në shoqëri të unifikoj fakultetet e njeriut, thamë në një singularitet ose në një realitet të mirëfillt, e kjo do të thotë se secilin herë më shumë funksioni universitetit është ta bëjë njeriun shoqëror. Njeriu sigurisht që nga natyra mund të pranojmë Aristotelin që lind me potencialitetin me qenë shoqëror, dhe e ka dhe këte potencialitet. Ok, veç se në qofë se ka këte potencialitet, atër kjo kërkon vetë zhvillimin e vetë, në mënyrë që njëri u këtet edhe zonë, edhe politikon, pra edhe qenje shëshërore, dhe shëshërorja është kjo farë, se cilën e grade përgjithë shmërisë, onë se shëshërja është qëtonë më përgjithë shmërisë sa universali, dhe është pra një farë manifestimi i universalit, ta bëjë një rrugë se cilë në herë më shëqëror për kundër ati partikulariteti ku është i mbyllur brënda vetës. Pa të ndaj që më tërprej dhe së më të shta? Dhe të shtapin dhe më vërë. Ok. Tani, më duke të vërë se vjen rrave që të pesme. Kjo ideja universitetit është tani pytje, që së është pytje shpallje, në fakt, është hapje, Profesor Ferra e pa në të mamë raportin universal partikular, njësur nga Hegeli, do dhënë një farë mënyre edha një adres e orientoj, orgesti me Sambaj Montuni ka dhënë një sfond Gjerman, në përgjësi historikut universitetit, duke i pasur edhe disa pjesë pikante që vinin nga referenca jashtë Gjermanisë dhe sidomos në Kosovë. Fakt ne, do të them, kjo vendosje me Hegelin mes mua më detyron që të prekem më një herë nga biseda parëndse, tamam sikur jemi në një lloj sfondi, po themi sfondi që e prodhon vetë fjala. Kështu që mënyra se si duhet ta vendosim universitetin, idenë e universitetit e kemi disi vepër monumentale kur e shohim si koncept dhe vepër konstruktiviste kur e shohim si përzgjedhje ose privilegje konceptesh. Do të preferoja i ngacmuar nga profesor Feraj të konstatoja universitetin jo si raport hegelian universal partikular, po si raport universal general. Do të thotë në një farë mënyre universitet shtet. Po kjo do të më jithë në një lloj dualiteti mes para Hegelian, Kant, dhe post Hegelian, një lloj dije që do të quenim bashkose ose aktuale. Ne kemi shumë probleme me termin universitet, së pari sepse kur krijojmë universalet, ose do të krijojmë në një lloj ambienti atmosfere disi analitike dhe skolastike, do prodhojmë universal që jenë të vlefshëm, ta mamë si tip strehash mendimit, ose do të prodhojmë universal në kuptimin e limitit me cilin e ndesheni. Do të krijojmë universal në kuptimin e një lloj trashëgimie të pa kontrollueshme që i lëmë vetë vetës. E unë preferoj, për shumë, personalisht, dhe tani do futemi në zone subjektivitetit radikal, do të ishte një ftesë në fakt, ta shohim idenë nga përpunimi i tezave në mënyrë vetjake, private, po të një leximi disi të hapur që kemi bërë gjatë jetëve në përvende tipike të cilat quhen universitete. E duke e vendosur veten në për ritmika, në për pejzazhet ndryshme, natyrisht shkoj dhe provoj një subjektivitet që
tenton t'i kundërvendoset figurës e një lloj shteti në mënyrë permanente nga pozitat e zotrimit partikular të dijeve ose të simptomave universale të dijes. Do të thotë për mua universiteti mund të ishte fare mirë një simptom. Simptoma e stabilitetit të dijes. Do të thotë tamam sigur them që në një përqindje shumë të vogël të çasteve të jetësime, unë mendoj se di diçka. Dhe në atë moment presupozoj se jam në përkatësinë e universitetit. Në këtë moment pretendoj se unë jam bartës i des universitetit. Në pjesën tjetër të ditës, i nënshtrohem ose përgatitjes, ose kërkesave që më nxjerrin jashtë përgatitjes time të zakonshme. Por çfarë po vuaj në këtë moment? Po vuaj tamam idenë e një subjekti që jeton për universitetin. Sikur çdo shpallje tjetër e jetës time do të ishte një nxjerrje jashtë finalitetit tim. Kjo do ishte tamam sikur të thoshim, a mos vallë jemi smur me universitet. Na ka kapur smundja universiteti, prandaj përdora fjalën simptom. Mos vallë kur bëjmë pyetjen, a ka universitet? Cila është ideja universitetit? E marrim universitetin domosdoshëm. Dhe tamam si mund të ishte smundja e domosdoshme ose simptoma e domosdoshme që të kishte trup, se kemi ndoshta frikën se po mos ketë smundje s'ka trup. Dhe në këtë kuadër unë i referohem një fraze që dha Pavio kur ishte problemi i pyetjes a ka universitet. Dhe Pavio futi një pyetje tjetër, si po themi si shtesë, si zgjatim, që ishte, do ta them tani me fjalët e mia, nuk e mbaj më mirë, a ka ndonjë, po do ta artikuloj në mënyrë të vullnetshme, ndonjë ngjarje që të deklaroj, na thot Haptas, se ka universitet. Prandaj hapa një libër këtu, dhe nuk do t'i referohem librit veç se për të strukturën homologjike të pyetjes. Kanti thot, a ekziston në ndonjë ngjarje që të tregoj që njerëzimi është në progres. Dhe, në i farë mënyre, ndërgjegja që shtyn lindjen, ngjizjen në universitetit, mjafton për të përkuvizuar a ka universitet. Pse? Sepse universiteti, dhe këtu do i rikthehesha raportit universal general, universiteti nuk është një term që duhet huazuar nga vendet që hartuan ose themeluan të parët. Universiteti na qen kanë fakt që nga raporti universal partikular një shtys e brëndshme e njerëzit që brënda privatizimeve, brënda privatësive, brënda privilegjeve veta të prodhoj një raport mes liris dhe të drejtës. Dhe këtë raport mes liris dhe të drejtës mund të shihim si raport mes krijimtaris dhe në një farë mënyre finalitetit. Po mund të krijojmë pa fund, por duhet kemi ndalesën finale, ndalesën qëllimore. Ky do ishte raporti universal partikular. Por ne nuk jemi të smur vetëm me idenë universitetit, jemi të smur dhe me idenë e shtetit. Ne nuk një ndotë pa konstatuar shtetë. Do tëtë, duam të ketë universitet dhe nuk e dim pse, dhe duam të ketë shtetë dhe nuk e dim pse. Dhe shtetin unë e vendosa të gjëndja gjërave, të gjëndja e përgjithshme gjërave. Universitetin e vendosa të ngjarja, sepse këshu për pyetja. A ka një ngjarje e cila në një farë mënyre mund të krijoj idenë e universalit të një gjendje, do thotë, a ekziston një ngjarje që thotë gjendja mund të ketë një progres. Është tamam sikur ta bëja pyetjen ndryshe.
A ka një ngjarje universitare ose a ka një ngjarje të këtij topusi që quajmë universitet që të njoftoj që ka progres në shtet? Më duke se pyetja e hartuar në këtë formë është disi më operative. Ku drejtohet kjo pyetje? Drejtohet në Fakultetin e Shkencave Sociale. Fakulteti e Shkencave Sociale është tërësia e disiplinave të mendimit që në fakt kanë bëjnë shumë më tepër me socjusin se sa me efektet e socjusit. Do të thotë në një farë mënyre është disiplina që merret më tepër me efektet e abstraktit se sa efektet konkrete. Që merret më tepër me praktikën se sa me empirinë. Po me praktikën si moral. Gjithmonë insistoj këtë të fundit, më ka zënë smundja, insistoj edhe me studentët për dallimin e qartë të empirikës nga praktika. Po i rikthehem pyetjes. A ekziston brenda një shoqërie që quhet shoqëri universitare, një shenjë, një ngjarje, a ndodhi një ngjarje që të tregoj se shteti është në progres? Për mua, një pyetje tillë tregon nëse ka apo jo universitet. Dhe të them të drejtën, çfarë konstatoj? Konstatoj se universiteti në Shqipëri nuk ka asnjë efekt mbi gjendjen e gjërave. Duhet ta them që kjo është me dhimbje, sepse çfarë ndodh? Përdorim atëherë termin bosht të universitetit për ta vendosur në çdo godinë që kemi qenë. Dhe nga ana tjetër, mbushim këto godina me njerëz dhe këta njerëz në fakt kanë kontakt vetëm me administratën. Do të thotë, boshatisim konceptin e universitetit nga një qëndësi ngjajtësore, evenmenciale, që mund të dëshmonte progresin dhe po si që bëjmë këtë boshatisje nga mundësia ngjarjes, bëjmë solidifikimin të nominalizmit diplomës. Në i farë mënyre, mes emrit të diplomës si gjendje statutore ose si nominalizim i gjendjes së gjërave, pjesë administrative, dhe emrit të ngjarjes që është universiteti, nuk ka fare përputhje, ky ndek hapet shumë. Nuk është më universiteti që e themelon diplomën e vetë, por është shteti që punon, dhe shteti mos kujtoni në kuptimin e dikastereve, s'ka rëndësi fare. Është brënda nesh koncepti, simptoma e shteti që kemi brënda nesh, që jep emrin diplomës dhe brënda nesh një ngjarje që bëhet e pamundur që duhet jep të lëndën diplomës. Do të thotë, diploma për mua është sot sindroma, jo simptoma. Diploma po luan rol në një sindrome që po na krijon dy simptoma shumë të fuqishme të dy fenomeneve ku gjendja e gjërave forcohet sepse ngjarja e gjërave nuk ndodh dot. Natyrisht unë jam në terrenin e një postkanti, por rreziku i brendshëm vinte nga e shprehja një student, do një studiusi tjetër, filozofist, që thoshte, po shohim shumë Kantin, a mos vallë të qenit revolucionar sot është të jesh konservator. Kjo është një pyetje që të futë siklet, sepse ndesh një gjendje universitare, jo në Shqipëri, po kudo. Të tillë që duhet bësh konservator që të prodhosh disi një rebelim ose një rezistencë. Unë nuk e di sa ndjet ky problem. Po pak rëndësi ka të ndjehet e mërtuar, dhe këtu besoj aderoj në këtë lloj tavoline, këtu duhej shpreha e të gjithë subjekteve që janë në këtë universitet. Se do thotë, në fakt studentët duhet prodhoni një gjendje detyrimi që profesorët jo të shprehen, por në i farë mënyre të thonë diagonalisht si përmarjen e tyre intime në raport me dijen.
Dhe jam i sigur që ka profesor të cilët pikërisht sepse mungon të studenti. Shprehen ku do tjetër vetëm me studentë të tjerë. Ky është një problem për mua i madh sepse zakonisht shajn pedagog. Dhe them, kur ai që shkel në një vend haron në cilën derë hyri. Si mendoni që ai do ta pres, ai që do ta pres, do jetë një mik pritës i mirë. Ndryshojnë një raporti. Nga cila anë e them këtë? Është në fakt disi skizofrene, pjesëmarrja ime, sepse unë vazhdoj të jem student. S'kam zhbetë, kem gjithë kohë. Edhe si jam i vetëmi, në rreth meje, shohë kush e di sa pedagog që lexojnë shumë më tepër se student. Është disi qesharake ta thuash, sepse pedagogët janë disi që njëtë lodhura dhe duhet lexonin më nga dalë edhe për hir të dialektikës intime të leximit. Ai pedagog kur lexon duhet bëj kompozime. Studenti është më i lirë, mund të lexojë më të çlirë, më pa përgjegjësi. Në fakt studenti i mbahet një qëndresë të habitshme. Prodhon një rezistencë. Tani universiteti duhet të ishte rezistencë ndaj gjendjes gjërave. Në fakt ai jetohet nga studentët si rezistencë ndaj konceptit universitet. Fëllë me kaqë, se di sa... Për këtë që shkruat në punë, e shokim dhe më të nështë edhe mos doshme të Benjaminit, filozofi Walter Benjamin të kë një përshimeve ti në vjetën e studentëve, thoshte që përgjithsirë studentët edhe pedagogët i shmangin njëri tjetërit pa para si erën sy njëri tjetërit. Edhe është e domosdoshme të bëhet një organizim i tillë ku studentët edhe pedagogët të shohin sy njëri tjetrin, edhe të shtrojnë një ligjërim mbi pozicionet e tyre në raport me idenë e universitetit, edhe le të shërbeje kjo si kryeze parë më shumë si një lloj shkëndije që hap pushtet e mundësisë të një takimi të tillë për të ardhmen. Ama jemi më së bëdijshëm edhe nga kufizimet tona në organizimin e gjës, edhe nga limiti kohor, edhe nga mungesa eksperiencës, jemi të dishëm se nuk mund të bëhet, do të thëtë sot kjo, po lihet me shpresë që të hapin kushtet e mundësisë që të realizohet në tarë. Më falë, unë e di që ne bashkë jemi këtu sa për këtë e rakun. S'kemi asë funksion tjetë. Çështja parë që u shtru ishte më shumë, ishte një tentativë si thosh për të bërë një lloj shtrimi historik të zhvillimit të universitetit edhe me përpjekjen për ta përkthyer në realitetin shqiptar. Dhe pastaj për të hedhë si thosh te pikërisht te vetë gjëja për shkrupinë se çfarë është universiteti, ideja e universitetit, edhe pse na duhet universiteti. Ne kam përshtypjen si nga ligjrimi një pjesë si thosh e çështjes është lëvru tashmë dhe si tu është doli që deri diku universiteti ka domosdoshëm këtë raportin me jashtë. Si tu është ka universitet për aq shkohë, si kur thamë, ndoshta nuk jam i zotin për ta riprodhuar, për aq shkohë sa ka efektet e një ngjarje jashtë. Edhe pyetja domethënë që do shtroja është se a vlen për të shtru një ligjrim i tillë ku universiteti shihet si lloj tentative e dijes për të marrë me veten e vet, si tur si lloj tentative për të marrë me veten e vet e ndarë nga shoqëria, si lloj aventure shoqërore ndarë, a ka vlerë për ta bërë një ndarje të tillë apo raporti mes universitetit dhe shoqërisë është i bashkëpunueshëm? E te humanista për të thonë, e thash, pa që ishte për të thonë, tani mund të vulgarizohet, si thush. Sepse e thamë që ajë është më afër një realiteti, një realiteti që pa tjetër do të përpiqet që praktikën dhe për të shkrim të bëjë së pas vetës vetë, nga forca gravitacionale që ka nga ky singularitet të ti. Shtu që pyetjen për mua kam shtëruar, tani tash mund të vetëm të
analizohet. Do në kuptimin a krijon në nëse e konsiderojmë. Jo, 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 a krijon universiteti. Jo, ajo mund të sfortej. Do të thotë në far kuptimi, që do të dalë më tutje. Ka një dallim nga një herë midis inxhinierit, arkitektit dhe teknikut të realizimit. Do të thotë zakonisht inxhinieri merret me parimet gati universale, matematikën, matjen e forcave, me ekuacionet etj. Etj. Teknik shkon dhe e zbaton. Në këtë kuptim, kjo është një nga ato gradet të universalitetit. Tash, në universitet shkohet ndoshta për mësu liçi të përgjithshme që marrin pjesë pasaj në vërtimin arkitektural. Qoftë ajo fizik ose kimi e materialeve ose fizik, që shpërndarë së forca, një ndërtrejës e tja, këto të gjitha janë teori. Kjo nuk të thotë se inxhinieri është më pak i lidhur me praktikën se teknikë të ndërtimit. Po në vetëm se vinë pranë praktikës dhe përditshmërisë nga pozicionet të ndryshme. Thash si qenje e gjallë, njëru vjen si qenje biologjike, e nga universiteti vjen nga universi. E këtu pasaj mund të akohën për të bërë praktikët, pas të dyre momentu e njërëzohën. Kështu që në këte kuptim, po them që në gradët e vetë të pajisjes me universalin, shpërndatë për të qita fusha. Ne për shumë këtu kryesisht mund të na qërtojnë se profesorët dhe student merën shumë me teoritë, po janë pa për praktikën. Ky është presioni i sotëm që i bëhet universitetit, për mos qenë më universitet. Doan që të mos mendoj shumë thellë, universalisht, teorikisht e tjere tjere, po të prodhoj sa më shumë specialist që të gjenë me njëherë punë në treg dhe të zbatojnë dhirë si tekniku që zbatojnë projektin e inxinjerit. Inxinjeri nuk dhirë nga në ka ardhe, ne ka dhëmë dhirë, projektin e kemi të kapshën dhe universitetit tani duhet prodhoj teknik që dhirë që po të kujdim me në ku janë krijuar, në dalë dhe të zbatojnë me njëherë. Për këtë po them që ne kemi kthyer universitetin, po ta zbërthej pak atë që thash në temat e Hegelit, nga universitet në shkollë teknike, që të prodhojmë teknikësin që zbatojnë dijen, e cila ne nuk e dim nga vjen, e dim që vjen nga jashtë, këto dhe nga bashkimi evropian dhe që në ishtë nga shtetë të bashkura këto, dëtyra jo në shti zbatojnë dijen, teknikë të ndërtimit. Në këte kuptim atërë, thashë që e kemi humbur idejnë e pajisme universalit, po, teorinë, të nduajtë universalit, ligjeve, dhe të matematizimi ligjeve, a dhe ishte kjo dëme që i bëhet universitetit, në qofë se në universitet mendohet, teorizohet, mundet, dhe në qofë se kjo është qëllimit, më mund të themi se ja kemi arritur, edhe kemi të lumë në shkollë teknike. E, ajo që unë kërkoj për shëqinë, sot më është pikrish ndoshtë atë mund të abon të këtë dalim qartë. Që të linë të disa të shiron të nga shëqinë, të të shironin vetën për shku në universitet, ku nuk kanë asë një motiv për të përfshinë në përdiqëmëri. Asë për gjithë punë, asë për të marrë vetë, asë për marrë diplom, i kanë gjitha këto, janë milionerë, po duhet të spekulojnë në universal, mendimin. Ta qojnë mendimin dhe që mendurin dhe i putin. Për mua, ka që të duhet universiteti, universitetet të kishtë pak, të ma shkojmë të problemi ekstension-intension, mund të kishtë një ekstension shkollash teknike, pa fund shkollat larta teknike, kolegjit që e që të duash, ku prodhojmë për tre, dhe të kishtë një intensitet mendimi ku është i shiruar nga presioni për diqëmëris, dhe njerësit ka nga të kishtë, sëpse pëlqejnë, ose pëlqejnë spekulimin e pëlqejnë universalit dhe merët. Kjo ishte ajo që po e thosha me fjalët e mëdha të vjedhura nga Hegeli dhe të përdora në të shtakim dhe ti, por ideja ime paka shumë e thonë troqë që dhe ishte më kështu, do manë universitetit jetë një vend i luksit të të menduit, ku njerësit janë të shiruar nga emergjensat e jetesës përdiqme dhe shkojnë atje për një luksit të menduit. Nga natyra e vetë të thashë që kjo nuk është futa fat nga praktika, për kundrazik vetëm atëherë e bën njëru në rol në vetë që praktikën dhe realitet të tërkështë pasikës. Po nuk nduket se inxinjerët që kanë bërë qudira inxinjerike janë shkutur nga praktika. Për kundrazik praktikat e sot më tani janë të definuara prej atyre dhe ne ndër ndërtojmë si pas atyre teknikave edhe ndërtojmë realitetin si pas saj. Pra në këte lëvizje, kjo është ideja ime për vëndin në universitetit në shëqëri. Atër këtë të pakëson të edhe presionin për dhjeta, sëpse nuk ka universitet që gjejtë. Edhe për të kaluar, për mësë ma hum vitin, për
Do të ju të zgjas një herë këtë të përdor efektet e frazave të fundit që universiteti do ishte luks i dijes, nuk do të thotë që do vini njerëzit që kanë luksin të jetuarit. Mos ta ngatroj. Do vinë çdo njeri i cili mendon se është i pasur. Sepse ne përpara se të na krijohet ideja e dijes si luks, na është krijuar ideja e varfërisë përgjithësuar. Dhe problemi më i madh në Shqipëri nuk është çështja sa di, është problemi çfarë do të thotë që ke. Sa duhet kesh që ti thuash jam i pasur. Është problem perceptiv, do thotë më shumë se sa problem universalizimi ose konceptimi, ne kemi problem perceptiv. Deleuze i thotë qartë, dhe mua më pëlqen shumë, i thotë shkollës kinemas, studentëve të kinemas, i thotë ju këtu nuk jeni, thotë se do gjeni punë do jetoni. Kush vjen në shkollë thotë vjen pikërisht se nuk do të punoj, do të mendoj. Pastaj për të punuar thotë zgjedh rrugë tjetër. Ka lidhje fare, thot, ti mund punosh nëse kamarier, e ka zgjidhur, do, në i farë mënyre, e ka evakuar mbijetesën në universitet, do, kjo ishte më duket teza që përdorë të Shamedini, kur thoshte universal kundër partikular, sepse universal me partikular prodhon më në fund një tezë të singulariteti. Në çfarë lloj punësimi do t'a futësh singulariteti? Duhet pyetur, supozojmë se ne kemi një universitet shkëlqyer dhe prodhojmë individ me një cilësi të lartë reflektimi. Gjeni punë Shqipëri. Çfarë do të bëni? Një që erdhi nga shkolla normale, një nga Politekniku, nga Franca, në ministri vajti këtu, i thanë, nuk ka punë, je shumë i kualifikuar. Se është vërtet. Po të ishin shumë të mençur, ata të ministrisë do i thoshin, për çfarë studiove? Ti studiove për të ditur apo për të patur? A në qofë se studiove për para, e po studio ajë sa të ketë punë. Subjekti që reflekton, reflekton pa fund, e prodhon vetë pa fundësin. Ta ne nuk do themi, u kjo është gjeni, e do japim para në masën e gjenialitetit vetë. Edhe çmimi Nobel, sa do të zbuloj, ej, 1.600.000 euro, japë ma dolar, kaqë. Së mund t'ja përkthejmë gjenialitetin në financë. Liberalizmi do tonë të shumë, pra ndaj të qonë universitetin të teknikaliteti, të teknika, teknologi, që ta bëjtë matëshme. Projektet racionale, projektet kontinentale të universitetit kanë qënë su do dijen, su në mo dijen, lëre punën veç. Mbijetesën dhe jetesën, mbijetesën dhe dignitetin i ketë pa përkëthyshme, të pa konvertushme të njërë tjetër. Dhe sa më shumë ta qash këtë relacion, ta pështë pa pajtushëm, aqë më shumë ke universitet. Ke universitet. Zonë, unë do doja vëtet që ne të notonim si universalitet në pelgje të pa para singularitetës. Pse, se ka 4 disiplina, 5, sa jemi në nëto? 5 disiplina, 5 fakultet, jemi një fakultet, 5 departamente. Imaginoni që farë singularitet e shumë të prodhoni. Dhe shteti tani të merë të përsipër, t'ju punësonte. A i mund të financoj prodhimin, gjizjen tuaj, po jo punësimin tuaj. Pra ndaj më përshqipja më tepër raporti universal general. Shteti do maste gjenerimin e vetë, falë këtyre singulariteteve që prodhohen. Nuk do rinë të generalit të masë të singularitetit. Së dhe ishte një skeme përmbysur, përse përse kemë universitetit, dhe me një, universitetit bie nën sintaksën e gjëndjes e gjërave, sintaksën shtetërore. Dhe gradualisht ka rënë, pse? Sepse ka një munges shpresët, munges shpresët përgjësuar nga që kemi gabim të termit universitetit. Pse Orgesa Zizi thot, ka pas më shumë universitet në Kosovë, kur ishte pushtimi serbë? Bëjnë e logari, se ka pas më pak punë. Shqiptarët ishin të tërë të lënë në papunësi. Ishin hequr gjithë nga postë e publikë. Sa ishkon të përgjinde? 1% punonin,
e shqiptarëve të Kosovës. Kështu ka dhe shumë që vinë dhe tu se s'kanë qërë bëjnë. Shumë mirë do ishte të rinin, të vinin. Në të vështja është, kur vjenë sepse nuk shkon do diku tjetër, atër e mëso, kur vjenë këtu pas taj thua, nuk doja në fakt shkojnë do në tjetër. Kjo strategi e qënjës. Që thot jam këtu, jo rastësisht. Rastin, rastësin e këtë indomos dëshmëri. Them erda këtu, sepse dua të bëhem këtu. Do këthejmë prapë të pamunësia, po do jem këtë kohën që më shdën në funksion, do ta kem kohë të prodhimit subjektit të ri. Një subjekt. Dhe vërtet, universitet pati shumë të epër kur nuk ishte hakrim prej punës dhe mbjetesës në Kosovë. Hakrim në gjatë luftës dytë botërore, që të Sartre. Gjithmonë, subjekti i ikën situash konstancës së mbjetesës dhe çuditërisht bie në jetes. Ikën kafshës dhe pa dashje bëhet njeri. Sepse në fundit kafshë pa dashje bëhet njeri. Kjo mund jetë një nga skemat që po të duam ne, do, e motivojmë të tillë dhe formulojmë një universitet si pas kësaj gjase. Po të duam, formulojmë një gjasë tjetër, që kafsha pa dashje mbeti kafsh. Dhe ardojmë një universitet që t'i shkoj për shtatë kësaj. Do dhe në ka universitet në bas të idese universitetit që bëjë. Ja. Do shta, që jam shumë i zoni për të bëndë i për njeri, po, nga diskutimi, do dhe në deri në shumë. Përgjithsisht, kur shtrohet pyetja pse na duhet universiteti, ka një sër pyetjesh edhe përgjigjesh që vinë pastaj në formë e klisheve. Si për shembull, universiteti na duhet për mbietes edhe disi sa po e tha se universiteti si thua është pikërisht, ta dhe kësa me tinja tha më parë, është pikërisht një hap i cili të do t'i resistojnë kushtit të vetëm mbietes, se dhe kanë vini kusht e jetë, si të kusht subjekti. E njëtën kohë pashtu nuk është se një prej klisheve tjera që përdoret është se universitetin a duhet pëse se në shërben tregu. Dhe do shta nga përgjigjet del që tregu nuk i duhet shumë një shkolla teknike dhe shkolla të larta, por jo... Do të tregu njërës një të pasur nuk kanë universitetin. Mm. Edhe si tush, universiteti ka një raport do të thënë me dijen të tjo që në zjarë një qeshtë shumë e interesante. Si për shembu, në qofse raporti nuk e ka me bjetesën edhe manën biologike, edhe nuk e ka asë me dëshirat edhe kërkesat e biznesit të tregu, por e ka deri diku me veten edhe me shoqërin për shkaktu efekte në gjarje e shoqërin. Pyetja shumë interesante është se si ndodhë mardënja brenda universitetit mes, ndoshta, po e hedhë unë nuk e di a një ashtë studenti edhe pedagogu si mardënja domës doshme që mbartin universitetin në korrelacion me styre. Edhe, është shumë interesante, do të të shtrojtë si qeshtje që universitetit shifet si një loj mardënje ku temat e korrelacionit janë studenti dhe pedagogu. Tani, historikisht e dimë se në periudën e socializmit, universiteti mund të lexoj shumë mirë si një marrëdhënie ku studenti hidhej në universitet, edhe pedagogu ishte subjekti i cili i ka të vërtetat edhe ka një lloj monopoli mbi të vërtetat e tij, edhe subjekti, studenti vetëm i pson këto të vërtetat pedagogut, e marrëdhënia është shumë më hierarkike, si thosh. Pyetja që shtrohet kushtet e sotme është se pas revolucionit të informacionit, bagazhi i dijes pedagogut, edhe kuptohet të përfshihet edhe bagazhi i dijes studentit, bën gjithmonë më shumë i papërfillshëm në raport me sigurisht bagazhin e dijeve të internetit, ku prodhohet jashtëzakonisht shumë informacion se sa mund të asimilohet si nga pedagoga apo nga studenti, pak të në terma të ushtasie. Edhe pyetja që shtrohet në këtë mes është se si funksionon marrëdhënia me studentët dhe pedagogut pas një ndryshimi me revolucionin e informacionit. A ka një ndryshim mes marrëdhënies mes këtyre dy subjekteve? Marrëdhënia e student
pedagogët nga taj tuk shpeshe, disi kështu që ndoshta do ishme një kamplas. E ka rimak feedback-un, si tush, në shprehen, universiteti e studenti, po nuk e shumë i knaqur me atë formulim, kështu që e kaloj pas. Një sërbër unë nuk thaj diçka, po një pasoj që. Që të shtroj edhe një mesë bukë shpjera që mund t'i dhe... Tani po na kriom vërtet si e akine, tani jam tribunu. Nga tribunu, po mund të filloj të klasin. E bërë. Do më të tham shkurt, unë jam për njës, për unitetin. Do më nuk jam dy njësha për balë njëri tjetër, po jam një unitet. Unitet i laj është një njësh, po një bashkim. Kështu që pedagogë dhe student, po t'i vjithë fjallën e visit, janë studentët, në kuptim studiusit. Ne ndajmë për student dhe studius, po në anglishtu e këni pakur e tonë students of universe, si të thushë se of astronomy, dhe ka fjallë studiusit, në studentët. Në këte kuptim e visit, kanë që njemi qitë studentët. Të ma ne studiojme, ju studioni, ne do shka më pak e ju më shumë, ose ju më shumë ne më pak, Për në fakt të gjithë janë studentë, në këte kuptim, jam të gjithë studentë, që e kam vjedhëve dhe tani më të përshme. Pedagog ka ndryshim që e provim dy për ditë. Në vënd të notës me rogë, por është një raport që përbën, pedagogët janë disi të stilizuar, në sensi që janë aty shumë, sepse kanë stile, provojnë se cili stile vetë. Janë thirje të ndryshme interpretuset dijes. Studentët janë një publik disi i paqarë, në sensin që nuk e kanë këtë detyrim për të shpallur, për të deklaruar, deklarohen njëherë në eset që bëjnë e këto. Zakonisht, dhe ta temi hapur, shumë i za eseve janë plagjatura, ose ishe qafe, e problemit. Në Google, në internet. Pra, sepse, në fakt, informacioni që vjen është vërtetit tepërt dhe formimi që duhet ta përballi është shumë i dobët. Pra ndaj, kur themi universiteti është studenti, unë e them në paqartësinë e pyetjes, ku është universiteti si ngjarje, e po është studenti si ngjarje. Si thua, studenti është ngjarje, pedagogu është stil. E ka ndalur disi ngjarjen të qenit ngjarje pedagogu. Sepse është i detyruar, profesori. Pa e ka vërë këj pedagogu, këj pedagogu i se forme, të vërë nota, të vërë provime, atë që ka ne duham të ndërtojnë për universitet, atë ide të universitetu. Duke vërë nota, duke vërë provime, gjithmonë më shumë për e shtetëzojmë universitet, pra nëse duham të ndajmë universitetin nga shtetit, gjithmonë më shumë për bëjtë të shka më praktike nga jo pjesa e njerëzve që duham të vinë dhe tjeshtë, të vazhdojnë në atë sindrom në kryet për të ditur, atë sindrom në kryet universitetin. Tani, kjo është raporti si të bashkë ekzistoj partikulari i notës me universalin e dijes. Po është dhe, sa po e thoja, partikulari i rogës, pse ju kujtoni, se kur i thuhet pedagogu, do japë shka që rëmësim një aftë. Je duke vërtet të respektuar dignitet në pedagogu që reflektim e ti? Apo një minutë. Unë për është janë ndryshe, relacioni universalit me generalin, me shtetit. Do të shtetëzosh në i moment saktuar, qëfar do të shtetëzosh? Do kryosh shtatin e gjëra, shtetin e gjëra, gjëndin e gjëra, se ti nuk mund të vazhdosh në mënyrë totalisht automatiket pandalur, imanente, spontane, pa themeluar diçka. Shtetit është një themelim negativ. Universiteti është një imanens që nuk ndalet, në qofë se ka. Do të të studentin, unë jam i detyruar t'i vënot dhe këtë për trajtoja njërë me studentin. Pse? Sepse i ka nevoj të thotë, më vërë një stacion të di ku do të përplasën. Se ndryshe mund të vi njëri, fikërish ka luksën e dijes dhe thotë, unë duat për 20 vjetë studime. Përsa të administrata, për mirë, të t'jap një diplomë. Duhet t'a lusë të administrata, për isi, si thoshtë, t'jap një diplomë që ti e ke mbaruar një bachelor. Pas 2 vjetësh dhe ka që provinë, të t'jap dhe një diplomë. Do të janë sa stacione të jo të njohjes, janë stacione të rinjohjes. Gjithmonë rikonoshenca, një farinë, recognition. Janë stacione përfytyrimi, jo stacione konceptimi. Në qovë se studentët mërziten, sepse pedagogët nuk e qullosin mirë në këtë rast,
Unë them, nuk është kjo fundamentale. Fundamentale është raporti studentit me vetë. Do të kur edhe këtë kam thënë shpesh me studentit, vetëm për ndryshuar modën e perceptimit. Kur i vëj një studenti notën, cila do ishte nota vërtet? Kur e krahasoj studentin me veten e tij. Them, sa mirë duhet të ishe sipas kësaj që shoh dhe ku je? E po, për këtë 5. Sepse ti je shumë pas nga ajo që mundesh. Kjo do ishte një notë. Po këtë nuk e kemi mundësi. Tani po morëm me esencën e notës. Harëm të meri me esencën e universitetit. Këtë mos nga trojëm, se ne duham të zgjidhim dhe një partikular, edhe një general, po dhe një universitet në të njëtën kohë. Jo, administrata dojtë një ndalesë, gjithon arbitrare. Spontanitetin e studentit nuk e anullojmë dot duke për muze, bisedat e gjata mbi arbitraritetin e notës. Spontaniteti është linjë më vete, është një geodezik më vete, një imanens më vete, që zakonisht në mënyrë tepër të jashtëzuar ne e lidhim me arbitraritetin e notës, me arbitraritetin administrativ. A, duhet, Benjamini që përmend tu kishte probleme për të mbaruar tezën e vet. Të mersisht probleme, dhe po flasim për Akademi Gjermane. Në regull, ishte një nga universitetet më të mirë përcaktuar të botës. Dhe kishte gjithë ato probleme. Liria dhe e drejta, këtu që ndronë, e drejta është raporti mes dy lirive, nuk është një raport unanim, nuk është një raport imunitar. Jo, e drejta është raport, e drejta nuk qëndronë në vetë vete. Liria është në vetë vete. Pra ndaj, lirisë pa fund, i vë frejnë e një raporti mes dy pa fundëve që quhet të drejtë. Këtu për këtë duhet na vinte, për shumë, nuk e di, do të thoja me që të qërë, do në jo, një organizatorë, po do kishe shumë dëshirë të dëgjoja profesorët e filozofisë drejtës, që do më si unim prurje, dhe këtu do ishte fakulteti shkencave sociale, që do tërhiqte me peshën e vetë semantike, me peshën e vetë krimtarive semantike, ekzistencën e shtetit shqiptar. Kjo është që shteti nuk dëgjon, sepse ne nuk bërtasim në kuptimin akademik. Është një vajtjarde, por unë them që trupa pedagogike zakonisht nuk ka më shpresë shumë, se është e lodhur, se kur e traston studenti, imagjinoni shteti. Në këtu kuptim, unë kam insistuar, kam thëmë për para, universiteti është studenti. Po tani kam filluar të them, studenti po traston shumë. Universitetin, jo mua. Çështja, ide në universitet. Po. Pedagogu është stil, thash, është një mënyrë qëni. Sa do të vijë një student në thotë mua, jo, së mua së përqenë kursy. Ta e ka vedhë një rrugë që unë mos t'jap më. Po nuk mund të ndryshoj formatin singular që kam prodhuar pas gjithë këtyre përpjekjeve. Qofse ai do të shojë te unë prototipin e pedagogut, i them e ke gabim, se po shterove mundësitë të njëri. Dhe të ka, jo, vetëm ky është i mirë, këta tjerë. Po këta gjeshtë të shumë, të kesh një popull pedagogisht. Kjo është mrekullueshme. Studentët janë, si tu është një universalitet, sepse nuk disponohen dot nga i koncept, pedagogët prandaj thash janë moduse. Moduse të artikulimit të këtyre paqartësive, kaq. Edhe me këtë status, ju them sinqerisht, çfarë statusi kam më shumë që vi këtu? Të flas tribun për idenë e universitetit, edhe tribun, të rëndom. Jo, asë që tjetër, them, vetëm janë një student që kam lexuar sa më tepër. Gjithmonë e them, kaq. Nuk e di. Kjo është... Kjo është tjetër nga departamenti psikologjisë. Kjo përgjigje duhet më japë një student. Unë s'kam të ratë, unë ju thash, unë jam student gjithmonë. E pra, po nuk të ratë përmojë, unë s'të ratë përmojë. Se ka përmojë për të poshë. S'kam të ratuar një ishtë ati pëse të ratë përmojë. Këshu me ndoj unë, unë vidi kush dhe të dotë që ke të ratuar. Se kam vërre, base student që të ratuar në se vërre. Edhe ta hapun, ta mam për cilë, se cilin ka e s'pra një shumë për një dhe në parë për shtrimin e qërështjeve.